E do të lidhemi edhe një herë të ndruar shikues me Teutën tash edhe flasim për solidaritetin në vepër në rastin konkret realisht, sepse po flasim për shoqatën humanitare Bamirëse Bereqeti që është në kuadër të Bashkisë Islame të Kosovës. Folëm edhe pak më herët edhe me Hoxhën dhe na tregoi që në kuadër të Këshillit të Bashkisë Islame, pra në Prishtinë, që janë organizuar dhe kanë ndihmuar disa familje. Realisht kjo shoqatë e ka një listë të tërë të familjeve që kanë nevojë, janë në nevojë për gjëra pothuajse shpeshherë edhe elementare ose edhe për veshmbathje e gjëra të tjera dhe shoqata i qëndron afër pothuajse gjatë gjithë vitit, mirë po solidariteti vjen në shprehje gjithmonë pakës më tepër, pra edhe për gjatë muajit të Ramazanit, muajit të madhreshëm të Ramazanit, kur edhe njerëz besimtarë të ndryshëm, pra japin më shumë, ndjejnë edhe si obligim, është edhe obligim fetar patjetër, por e ndjejnë edhe si obligim për të fetar edhe njerëzore, moral, pra të ndajnë më shumë për ata që kanë nevojë. Shoqata Bereqeti ka tashmë edhe disa statistika që po besoj do t'i ndajnë me neve. Teuta është atje, pra do flet po besoj me Xheladin Fazliun nga shoqata humanitare Bamirëse Bereqeti. Teut, edhe një herë përshëndetje. Përshëndetje pra edhe një herë Agron, pra si që përmende me rastin e festës së Fitr Bajrami, shoqata humanitare Bereqeti ka bërë shpërndarjen e ndihmave për familjet me asistencë sociale dhe familjet në nevojë, të cilat sigurisht që do të na njoftojnë më gjerësisht në lidhje me këto shpërndarje të cilat janë bërë në natën e Bajramit, po ashtu edhe gjatë gjithë muajit të shenjtë të Ramazanit. Jemi pra me Xheladin Fazliun, i cili do të na njoftojnë më gjerësisht rreth kësaj iniciative. Mirëmëngjesi, përshëndetje, urime festa e Fitr Bajramit. Mirëmëngjes, urime edhe për juve dhe gjithë teleshikuesit tuaj. Pra si që përmenda, keni bërë edhe shpërndarjen e ndihmave për familjet me asistencë sociale, po ashtu edhe familjet në nevojë. Kur keni filluar dhe çfarë është shpërndarë? Po në muajin e madhreshëm të Ramazanit, humaniteti dhe bamirësia rritet në nivele shumë të larta dhe këtë kemi dëshmuar edhe ne, bashkë me biznese, me njerëz të vullnetit të mirë të cilët na kanë përkrahur në punët humanitare. Kështu që gjatë këtij Ramazani, si kur do herë, kena qenë shumë aktiv në të mirë të nevojtarëve dhe diku gjatë gjithë muajit të madhërshëm të Ramazanit me aktivitete të ndryshme kena shënu në anën humane, kena shënu këtë muaj të bekuar të Ramazanit dhe kemi vequ, pra si që ka vequ edhe Zoti këtë muaj prej muajve tjerë, dhe shoqata Bereqeti ka qenë aktive në të gjitha komunat dhe në gjitha skajet e Kosovës, qoftë edhe në ato fshatrat ma rural të cilët janë në Kosovë, dhe kemi arritur që sa do pak, po besojmë që kena arrit në atë nivelin më të lartë që sofrën e nevojtarit, sidomos në këtë mujtë madhëshim të Ramazan, mos të alam të zbrazur. Kështu që falë donatorve, cilët ata në kanë ndimu që ne të afromin atë nevojtarve dhe numri i pakëve ushqimore vetëm gjatë Ramazanit ka kalu mbi 20.000 të cilët i kena ofru të familjet nevojtare dhe kjo për neve është një kënaqësi sot në ditën e festës e Fitr Bajramit që jemi edhe ne të gëzushëm që kena arritë sa do pak mirë gjinë familjem në nevojt të cilat një numër ende i madhë në vendin tonë. Për e përmen një prasë që sigurisht janë në numër të madhë familjet me asistencë sociale, familjet ndoshta që janë me në vartni të skajshme dhe sigurisht këto ndihmat të cilat u ofrohen me rastin e festës së Fitr Bajramit, po ashtu edhe me rastin e muajit të shenjtë Ramazanit, sigurisht që sofrat e tyre janë më të begata dhe i gëzohen. Po pa dyshim që i gëzohen, sepse na e dim edhe standardin e disa familjeve, qoftë sociali që nuk është në atë nivelin e duhur, apo edhe pensionet ndryshme të cilat ende nuk kanë arrit atë nivelin e kënaqshëm, dhe ende po ka punë për shoqata humanitare në vendin tonë, që shpresojmë një tafërm të shpejtë të mos ketë ndoshta nevojë për shoqata humanitare, sepse të rregullohet jeta sociale në vendin tonë, po pasi që ka nevojë ende, ne po mundohemi që t'jemi afër tyre e sidomos në muajin e bekuar të Ramazanit, t'jemi afër tyre dhe ashtu kemi vepruar, dhe kjo për neve është një kënaqësi e jashtëzakonshme, sepse jo vetëm me agjeru, jo vetëm me u fal, apo edhe me shkun haqj, por ne të mendojmë se kështu na porosit edhe feja jonë, që ne të kujdesim edhe për nevojtarët. Ramazani ka edhe këtë porosi, ka porosin e i badetit edhe adhurimit ndaj Zotit, mirë po ka edhe që ne të i besojmë njerëzve të cilët ndoshta gjatë gjithë vitit kanë munges
ushqime apo gjërat esenciale. Andaj për me plotësu agjerimin ton dhe këto obligimet fetare ton, na mbetet që të mendojmë edhe për të varfrit, edhe për nevojtarët, edhe për ata të cilët ndoshta të vetmuarit, të cilët gjatë gjithë vitin ndoshta qëndrojnë vetëm në shtëpi. Kështu që ka qenë një mundësi e mirë që bashkë me koordinatorët ton që i kemi mbi 30 komuna në Kosovë, po edhe në këtë karvan humanitar kanë kontribuar edhe imamët, sepse ata janë pjesë e koordinimit punëve të aktiviteteve qoftë për ata të cilët japin, por qoftë edhe për ata me na njoftu që kanë nevojë për me marrë, dhe jena mundu kena qenë prezent të nevojtarët e vendit tonë që e llogarisim edhe në aspektin fetar si obligim. Dhe kështu është porosia edhe prej krerit të Bashkisë Islame, po edhe mbar kryesisë Bashkisë Islame, që ka themeluar edhe shoqatën Bereqeti që ne e llogarisim obligim të kujdesimi për nevojtarët e vendit tonë. Dhe ne vetëm jemi duke e kryer një obligim. Dhe sigurisht edhe në ndegët të cilat i keni në përqendrat e tjera të vendit janë po ashtu një ndihmës për të ndihmuar të gjithë familjet të cilat kanë nevojë e sidomos në rast të festash. Padyshim, ne jashtëzakonisht si seli ndihim shumë kënaqësi kur shohim brenda ditës ndoshta në skajet të Kosovës arrin një pak ushqimore, brenda ditës, kështu që këta e mundëson logistika dhe këto koordinatorë që shumica e tyne e bojnë punën në njërë vullnetare, krahas një punë tjetës shoftë imamit apo një punëtorit Bashkisë Islame, ata kryjnë edhe punën e koordinatorit shoqatës dhe neve kjo na i letëson. Po pastaj edhe bashkëpunimi jonë edhe me institucionet qoftë komunale, si që në drejtoritë e mirëqenjes sociale, po edhe nivelin qendror. Ministrisë Financave, që tash ka hyrë edhe Ministria Mirëqenies në kuadër të saj, ne kemi një bashkëpunim qoftë në ato përpilimin e listave, qoftë edhe në shpërndarje dhe në logistikë, ne kemi një bashkëpunim jashtëzakonisht mirë me këto institucione, pastaj edhe me organizatat OJQ-të të cilat janë në Kosovë, qoftë me ato me persona me nevoja të veçanta, me pensionist, apo edhe me shoqatat ngjashme, ne kryjmë aktivitetet bashkarisht, që sa do pak ta zbusim varfërinë në vendin tonë. Dhe pa dyshim këto familje kanë nevojë për përkraje, jo vetëm në rast të festash mirë, po edhe gjatë gjithë vitit apo gjithmonë. Pa dyshim, ne do me thonë edhe në programet tona si shoqat, kemi që ne të kujdesim e gjatë gjithë vitit, sidomos edhe në disa stinë që është stina e dimrit, kur kërkesat shtohen shumë ma shumë, atëherë ne si persona, si aktivistë të shoqatës Bereqeti mundohemi që gjatë gjithë vitit të kontribuojmë për të mirën e nevojtarëve. Dhe ne zotën edhe Ramazanin e shfrytëzojmë edhe si lloj që ne të apelojmë të besimtarët dhe thirrim të njerëzit e vullnetit mirë që ti mbushemi ato depot që i kemi ne, që ato të shërbejnë pastaj gjatë gjithë vitit për nevojtarët. Dhe kjo është synimi jonë. Dhe ne apelojmë edhe të besimtarët, edhe ata cilët kanë agjeruar, edhe ata cilët kanë respektuar Ramazanin që për nevojtarët të mendojnë edhe jashtë Ramazanit, sepse edhe atëherë Zoti shpërblen për bamirësinë e tyre, edhe atëherë kanë nevojë për mbështetje ata. Mos ta fokusojmë humanitetin edhe bamirësinë vetëm në muajin e madhështëm të Ramazanit, po ato ta zgjerojmë gjatë gjithë vitit, sepse nevojat janë shumë, domethënë, të mëdha. Dhe na kemi edhe një thënie të profetit që thotë vepra më e dashur të Zoti është ajo që bëhet në vazhdimsi. Jo vetëm të bëhet në Ramazan, po ajo të vazhdohet, nuk është me rëndësi sasia sa bëhet, se ndoshta në një periudhë mundet me qenë humaniteti dhe bamirësia shumë me një numër më të madh ose me një shumë më të madhe, mirë po ajo që bëhet në vazhdimsi është e lavdërueshme në mbrana fesë islame. Pra, nëse ke ndihmu një familje ose 5 familje ose më shumë në Ramazan, nështëta nuk mund është me arrit atë numër sa e ke ba në Ramazan, mirë po spaku të ofrohet me një familje apo dy familje qoftë në muaj, dhe synimi jonë i shoqatës është ma shumë t'i lidhim donatorët me nevojtarët. Dhe nga një herë dhe nuk ka nevojë edhe krejt humaniteti dhe bamirësia të bëtë në përmjet shoqatave apo organizatave, si që jemi edhe ne, por pse jo, me i marë fëmit, me i marë familjartë dhe me shku me bo bamirësi dhe humanitet dhe me pa gjendjen që jetuat edhe ndryshe. Sidomos në këtë kohë kur standarti për disa familje është ngritë ja zakonisht mirë, që kjo neve nga bënd të lumëtur, mirë po ata ndoshta vuajnë fëmit e tyre apo edhe familjarët e tyre që të shohin këto raste. Dhe nuk ka nevoj vetëm të shohin në përmjet ekraneve televizive apo rjetet sociale, por shkojnë edhe të prekin, se është shumë e rëndësi edhe për jetën e tyne, edhe për familjet e tyne, edhe për të ardhmen e tyne që t'jenë falenderus për ata që e posedojnë. Atëherë ju falenderoj krejt për fond për të gjitha informacionet të cilat na ofruat sa i përket ndihmave apo për krajës që keni bërë për familjet skamnore me rastin e festës së Fitër Bajramit, po ashtu edhe festës
mujit të shenjtë të Ramazanit. Faleminderit edhe për juve, për kontributin, për këto që po na japin hapësirë që ne treguam se kena bë punë të mira ne bashkë me donatorët. Dhe një herë të treguam që jena kujdes që edhe për festën e Fitr Bajramit, siç është traditë ne, mbi 5000 fëmijë i kena vesh me rroba të reja, që është një simbolike e kësaj feste. Pastaj edhe në gjitha qendrat e Kosovës sot, edhe në festën e Fitr Bajramit ka pas shpërndarje durata, por do të ketë edhe gjatë ditës në disa qendra që të kremtohet dhe të rritet kjo festë, sepse është festë e duratave, festë e afërsisë, e familjeve, por është festë edhe e gëzimit, kështu që të gëzohemi që të gjithë pas një muaji të bekuar të Ramazanit që ke plot aktivitete dhe ibadet. Faleminderit, sukses. Faleminderit. Atëherë Agron ishim pra me Gjeladin Fazliut nga Shoqata Humanitare e Bereqeti, me që rast biseduam rreth pakove ushqimore si dhe gjërave të tjera të nevojshme për familjet e shumë të skamnore të cilat janë darë me rastin e festës e Fitr Bajramit, po ashtu edhe me rastin e muajit të shenjtë të Ramazanit. Po të uta, falemderi shumë, ndo që me intervjisë, sigurisht edhe është absolutisht për me u duar të rokit krejt kjo punë në Shoqatës Bereqeti, por jo vetëm, dhe gjitha tyre njerëzve që janë bëmires edhe ndjenjë për nevoj, pra me ndonë nga pasurija e tyre, nga të ardhurat e tyre për ato familje që vërtet ka nevoj për ato gjëra, shpesher për e themi, ndo shtan nga më elementarët dhe që neve mund të mos na e merë mendje. Për ndryshe të ut, sot ke qeni bletë punëtore, na duhet me të dhonë kreditet. Gjithashtu edhe ti, edhe Kristofi i emisionit me qesit, pa dyshim. Si gjithmonë, po e patë edhe një historie shumë të mirë të andën për gjamin e Gremës, që është në lagjen e Bereshve, që ishte një gjami vërtet interesante e veçante, po shpresoj që shteti me i këthy syt edhe me vepru në njërë që mos me e lanë me u shemë edhe me u shkatrua jo gjami, por edhe materialit tjera, edhe këtë intervjist, edhe paraqitjen e parë, kështu që të falenderoj. Faleminderit, Agron.